është emërtuar si klinik emergjente, por kjo e fundit është mbingarkuar me raste jo emergjente. Familjarë të pacientëve thonë se janë qendrat e mjekësisë familjare ato që po i referojnë për trajtim në këtë klinik. Jo, zemë, pa. Prej qendrës mjekësisë familjare? Po, po. A është trajtim urgent, diçka? Po, la se ka lëndu komën të ushtru. Prindin që dy javë këtë. Në cilin klinik? Është ka pas kardiologi është. A ka qenë edhe në emergjensë? Pe emergjensë se ka pas probleme zemër. E kanë bo intervenimin shumë mirë, fillim, ka kalu mirë, po tani për kujdesi ka qenë shumë i keq, ka pas gjakdirdhje në kom, kanë vënë operacionin. Punëtorë shëndetësorë në emergjensë deklarojnë se po ofrojnë trajtim të gjithë atyre që po kërkojnë ndihmë, ndonëse ankohen se shumica prej tyre janë raste jo emergjente. Mjekësia familjare nuk është ka punon si duhet, nuk është ka funksionon. Apo ja vështirëson kjo punën? Po, po, qysh jo, normal. Normal që na i vështërson, koroste që vinë që se më për neve heq, veç që avdhon udhëzimin edhe vinë. Vetëm për 7 muajt e parë të këti viti në këtë klinik janë trajtuar rreth 70.000 pacient. Shumica për tyne nuk janë raste që duhet trajtuar në qendrën emergjente, mirë po për fatë kesh e tillë është. Klinika emergjensës parimisht është 8 e ngarkuar. Drejtori i shërbimit spitalor klinike universitar të Kosovës, Elvir Azizi, ka thënë se emergjensa do të funksionon të më mirë nëse do t'i lehtësohej puna nga mos referimi rasteve jo emergjente. Në këtë drejtim, nga komuna e Prishtinës, thonë se janë duke punuar. Do të me gjithë rrugë të bashkëpunimit që me lehtësu dhe emergjensën mos me ngarku pa nevojë. Gjatë vitit të kaluar në klinikën emergjente kishin kërkuar trajtim mbi 93.000 pacientë.